Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi, kjo e mërkurë do jetë përgjithsisht pozitive ku do të ndiheni më të fortë, ajsa do kërkoni me zotë lartë sharime lidur me situata të dyshimta. Ta i takon punës, mbështetuni tek dikush i cili keni besim. Demi, gjatë kësaj periudhe jeni disi të shqetësuar sa i takon anës financiare të jetës tuaj. Keni shumë shpenzime edhe të paparashikuar të cilat e kanë rënduar portofolin tuaj. Kjo ditë do jetë neutrale sa i takon dinjave, ku nuk do të ketë asgjë të re në horizont. Binjakët, do të përballeni sërish me probleme dhe pengesa lidhur me punën dhe jetën profesionale. Dëshironi që të ndryshoni gjërat në mënyrë radikale, por kjo gjë nuk varet vetëm nga ju. Ka një sërë situatash të jashtme të cilat momentalisht ju bllokojnë. Në sferën sentimentale situata paraqitet më e mirë. Gaforrja. Kjo ditë do jetë mbushur me nervozizëm ku do jeni në ankth dhe stres, pasi ndiheni të pakënaqur lidhur me disa çështje profesionale. Mundohuni që të mos e humni të ruan edhe pse do ju duhet që të sforcoheni shumë. Luani. Keni rigjetur shkëlqimin dhe ndiheni më të fortë, por mundohuni që të mos tregoheni mendjemat, sidomos në punë. Në sajtë ndikimit të favorshëm të Merkurit, gjërat do të ecin edhe më mirë. Virgjëresha. Parashikohet një ditë e mbushur me tensione në dashuri, të cilat mund të jenë të lidhura me problemet financiare. Keni një mënyrë të veçantë të bërit të gjërave dhe jo gjithmonë personi tjetër ndan të njëjtën bindje me ju. Peshorja. Kjo e mërkurë do jetë tensionuar dhe në ritmin e duhur, do të përballeni me probleme ekonomike të cilat kërkojnë zgjidhje. Mundohuni që t'i përkushtoheni më shumë ndjenjave. Akrepi. Ka diçka që ju shqetëson dhe doni vetëm që të bëni gati valixhet dhe të largoheni. Mirpo përgjegjësia e detyrës ju përmban, ashtu si kundërt dhe financat. Bëni kujdes maksimal me shpenzimet. Shigjetari, ju prit një ditë pozitive dhe e mbushur me energji. Mjaft e pavarshme parashikohet sa i takon dashurisë ku do të ketë rizgjim ndjenjash. Lidhur me punën do të jeni në pritje të një përgjigje e cila do të vonoj. Bricjapi. Gjatë kësaj dite do të ndiheni më të fuqishëm dhe do të arrini që të largoni nga jeta juaj çdo gjë që ju shqetëson. Fuqia juaj qëndron në faktin se nuk mbeteni keq, duke arritur që të eliminoni personat me të cilët nuk ndiheni në sintoni. Ujori. Ka disa çështje profesionale të cilat kërkojnë zgjidhje dhe sqarim. Ana financiare duhet mbajtur nën kontroll pasi jeni përballur me bllokime dhe vonesa të cilat ju kanë komplikuar jetën. Peshqit. Kjo e mërkurë do jetë të jetë e favorshme ku projektet, sidomos ato të natyrës profesionale, do të marrë një formë më të detajuar. Nuk ka ardhur ende momenti për t'i vënë në zbatim dhe kjo fazë përgatitore do ju ndihmojë në momentin e duhur. Mundohuni që të këshilloheni me një ekspert aty ku keni nevojë për një mendim teknik dhe ligjar.